Abetarja që ka në duar Agroni është mini enciklopedi për kryeqytetin, abetare e ilustruar e Prishtinës. Personazhet e folklorit shqiptar si karakteret të Disney-t janë për brenda, do ta shtjelloj me artistën Djelza Gojani që kemi ftuar në studio. Mirëmëngjeset Djelza. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Në fakt ne e thamë edhe në hyrje të programit që është një abetar ose një libër shumë i mirë për fëmijët, në mënyrë që ata me kuptuar për shembull fëmijët e Prishtinës ose të Kosovës ose fëmijët shqiptar që jetojnë jashtë me kuptuar ose me njoft shumë më mirë Prishtinën përmes tregimeve që ata i duan edhe i kuptojnë më së miri apo jo, po besoj që ky ka qenë edhe qëllimi dhe ideja jote krejt në fillim, apo. Mhm. Edhe ja ke dal. Deri dikon. Me që ke librin dorë thuj po. Po i bën që po. Se po thu deri dikon. Ne vjen auto shumë interesant. Një herë prej Kopertinës që na kujton mu personalisht klasën e parë. Po, sidomos kjo ABC. Me abetaren e Çavin Batallit. Po që ato jam njësë, me marrë ashtu për se cilën shkryoj një vend ose një grup njerëzve që kam pasë ndikime në Prishtinë dhe me nxjerë... Një tregim Prishtinë po ka shumë, a? Po, me nxjerë pa kitë mira që i ka pasë Prishtina dhe kitë njerëz që kam bo mirë në Prishtinë për me promovu vanin pak. A i njësi me A, që ka ndodhë me shkryojnë A? Qëka e përfaqëm Prishtinën me shkronja na, si pas teje? Të shkronja, o, Armendre që pagi që dhe Aida Baroku. Definitivisht. Dy jetë matë mirë. Armendi dhe? Aida Baroku. Armendi dhe Aida janë të njerëzë që kanë kontribu, kurse të një vend që këmë dosh me promovu ka qenë Kino Armata, sepse më pëllqen puna që bojnë ata dhe qëfar hapsire ofrojnë, edhe normal aeroporti i Prishtinës. Në fakt që e diskutumë edhe pak ma herë, dhe më thonë ti e mundu përse që në shruj me gjithë diçka që identifikon, personifikon diçka që ka bërë diçka për Prishtinën ose për Kosovën, si në rastin konkret të artistat, po më ndej, dhe më thonë, të ajo konkurenca shumë e madhe të dëshkronjë është pak ma vështirë me gjithë diçka. Shumë vogël, po. Si a ke bo? Në fund librit e kom shtu edhe një farë lloj liste që ja kom lënë titullin Zbëm pa i përmen, se për që asaj jam nisë, dhe seleksionimi ka qenë shumë i vështirë për se cilën shkrojnë. Edhe më bu pak ashtu... A të ka ndimu dikush? A ke pas në i ndim se... Po, më ka ndimu shumë rreth i shoqënia dhe kolegët e mija në Duga Gjen, redaktori Adelin Selmani edhe Erza Mati. Shumë mirë. Për me bu përgjedhjen e se cilës shkrojnë e se cilit personalitet që është rendit në libër. Do thënë. A ke pas dilema, djelë se është një farë dileme, do më thonë, është edhe përgjithsi shumë e madhe se po e bërë një farë një enciklopedi e ke qujtë, apo jo ta është dilema, mos për e fuz dikët që se meriton, mos për e leon është dikët që meriton ma shumë se ky. Po, për këta ma shumë jam konsultu edhe me rrethin në shoqënisë edhe me rrethin familjar të i pytët ata çfarë mendime kanë. Po ka qenë shumë stres, shumë vështirë me gjetë informata historike të gjarjeve për Prishtinën se nuk ka shumë të shkrune. Shumica informatave që janë marrë, janë marrë për internetit, po dhe kështot njerëzë që ka folin, do sane që i dim. Gojthana, në gojthana. Një shumë. Qa më sënë një kushpo? Cila është nështë ta shkrune me cilën nge pasë shumë afështirë me punu? Po flasim për bashtingloret e veçanta që i kemi në gjurë në Shqipe? Uff, ka pasë. Plot, ka qenë zëja, ka qenë cëja në dëvërtet. Cëja? Cëja? Po, po ma ne mu ka kujtu cute babulja. A, okej, që ku të shumë angë. E dhe për ju më gëzu që mu ka kujtu, ma ne ka qenë edhe shkronja dhe. Po ma ne diska të najte në Instagram, mu ka dollë dhe baj granita, dhe të ashtu zë që shoko maru dhe baj granita, dhe u gjithë dhe zëja. Po, artisa që bëna të punimet me argjila. Ka në vetë disa shkronja që nuk jam përmbush, po po shpresoj që do shtanë ribotem, muj me gjithë diska. Mu nëshme gjithë. Po në fakt, se po të pysja, qa mundet me mësu dikosh një fmi, një rritëm, kush dhe qovë që e bëni dhurat mirë këte liber, edhe qa mësën për Kosovën, për Prishtinën? Këto jam njëtë mathë pari me butë diqka që shtash ma heret një person ose një grupë personave që kam pas, diqka ndikem ma shumë kulturorë shoqërorë në Prishtinë. Këmë përshri edhe monumenta, jo mundu përse cire në shkrujnë, dhe me thonë këto dyja po edhe një vend, qoftë biznesi vogër, përsham mund të shkrujnja dësh ditenati, edhe që kur të vjanë dikush... Po ajo macja aty të ditenat? Êshtë macja ditenatit, lullja. Lullja. Që nëse blenë dikush që s'ka qenë kurën për para në Prishtinë, thotë, o, ekej, për më isha më shku që të, po edhe nëse blenë dikush edhe është të që dhurat jashtë, është dikush edhe thotë, a, që tu jëmë kohë, kështë që funksionan për të dypojnë. A ke mendu me bëdhe në anglisht? Êshtë në dy gjuhë të ndërrejt. Fillemish ka qenë vetëm në anglisht, po ma ne qëshme bëa betore për Prishtinën edhe mos me bëshqe. Mos me bëshqe, po. Po, sepse në Prishtinë vinë një numër i madhe të hujve dhe kanë mundësi. Sa bukur. Edhe ideja, po kur t'lini ideja tërë edhe kur e patën plan me bëhë diqka, dhe më thonë për Prishtinën, një abetara për Prishtinën, që e kishë në mendje, që dhe ishë me bëhë? Që e kishë, si më thonë, idejen dhe më ndi që ki posë, sigurisht sfida që kërë e që kërë edhe kemi pas për detyr me prezentu vetën si artista në treg,
Edhe un përveç ilustrimit bëj edhe dizajna, kështu që kum dosh me gjej diçka, hajde thash po bëj një libër që është diçka që merr po. Edhe dizajn. Tani çka më bëj, çka më vuhaj, po thash ndërkohë jam punoj edhe me tekste shkollore, e që ato edhe abetarja më ka lidh, kështu që vendosa më bëj për Prishtinën. Ilustrimet i ke bërë vetë? Po. Të gjitha janë vetë. Komuna Prishtinës e kanë financuar, po? Komuna Prishtinës e kanë po, më njëherë më kanë kontaktu, edhe kemi bashkëpunu. Financimin dhe më thënë e kanë bua ta, kanë qenë shumë një mbështetës i madhë. Është diçka që i duhet Prishtinës, po, përveç kësoj, se po i shojmë edhe disa fotografi nga disa ilustrime që i ke bo, ti bën personazhet e folklorit shqiptar, ato që i kemi dëgjuar ne në për prolla, në për mite, në për këngë, apo jo, i ke paracitur, se po i paracit si karakterit të Disney, apo jo? Po, para shumë një lejt stilit ashtu, kom njës fillemisht me folklor, se me këpëj për atyre që i kemi folklor? Me Konstantinin dhe Dorontinën, po verzionin që kam unë është Konstantini dhe Dhoqina, dhe një verzion më i vjetër, me Rozafatin, kuptohet, i kom bu një përmledhje të... Këtu kanë qenë tim e masterit që kom pas, dhe me thonë Gjergjele Zalia, që kanë qenë të përkëthime se më kanë desh në anglisht, prej Robert Elsit, kështu që i kom përdur disa pej teksteve që i ka buaj, kështu që ta shem të mundu me i përpunu halo edhe me mujtë me ilustru sa ma shumë që mëjë. Apo do me i bo si të regjime, do me thonë matë përstasme për një moshtë caktume, apo thjesh po do me i lonë kështu? Ule vishë ilustruj, une nuk i prek i ka në shkrimit, po pëmunona bile pak një dhonë pak jetë, se të na shumë pak është folklori trajtum, si do mësë në aspektin e ilustrimit, kështu që pëmunona për shef edhe njerëzë për ju pëlqen nga gjatë si shumë për ju do këtë interesant. Të pa të bo. Qështë po prej kritikës kërë publikemi? Libra? Po, Libri. Libri ju ka përgjën fillim, dhe vërtet ka pas plët njerë që kanë keq kuptu, se kanë mendu që është abetare si tekst shkollor, po pasa ju kumë shpjegu, se njona prej kritikave më të mëdoja ka qenë pësë është bo abetarja shkollës si Libër për turista. Po është Libër për turista, se nuk është abetarja e shkollës. Po për turistët që vinë abetarër, sepse dhëtë me njëftë nga fillimi. Po, kështë që për ndrysh është pritë shumë mirë, ju ka dokë njerëzve shumë interesant, edhe si format, edhe kopetina ju ka dokë shumë nostalgike. Bashë e vërtet. E gjetur, kush e gjetur, kush ideja kujti është të kopetina? Autorës. Komplet. Autorës. Êshtë të Dugagjini? Po. E gjejmë të Dugagjini në qmimin prej 9 euro, të besoj që ja vlen absolutisht. Ja vlen edhe një dhuratë shumë e bukur, do të thonë, edhe për fëmijët, edhe këtu, po edhe për neve të gjithë. Edhe për neve, është të vërtetë. Po edhe për fëmijët jashtë Kosovës, do të thonë, që jetojnë, e që mundën me mësuar shumë a shumë për objekte, për njerëz, për që se mundën që kanë dhënë kontribut për artistë të ndryshme e të tjera. Po në fakt, ti këtu ke marrë një përgjegjësi më të madhe, apo jo, kuptimin asaj që i ke përgatitur edhe tekstet vetë, përveç ilustrimeve, idesë kreative, apo jo. Kështu që je kantautor i bën. Kantautor. Nëse flasim me gjuhën e muzikës. Po, çashtu ti bën pak a shumë. Po valla dhe ka qenë gjëja stres, po mendoj që për botim të parë është e pranueshme. Gati e pas ke edhe ribotimin ose botimin e dytë. Unë po, me sa po shoh definitivisht, a? Po tut na me hik sa punë. Çka nëse nuk gjej shkronja treja, çka nëse nuk gjej. Sa shkronja i ket gatshme për ribotimin? Plot paske. Sa të duash. Po ka plot, veç duhet. Abetare 2, veç abetare 2. Abetare 2. Abetare për klasën. A ke mendu të jetë si cikël? A ke mendu të jetë si cikël? Do të ishte ide e mirë në mënyrë që askush mos e vëre. Në vërtetë e pata mendu me bë për secilin qytet ose të paktën më një për komplet Kosovën. Ka pas kërkesë më bë edhe për Tiranën, po ka më si një gjysë si punë, kështu që të shohim. Vullneti Çenka. Po, vullneti. Kjo është interesant se njerëzit kur shohin diçka mande ju pëlqen dhe fillojnë edhe i rrisin kërkesat, domethënë edhe aty e kishan plan edhe me të pyet në fakt. Edhe si më thon, a duhet të bëhet ose a kem plan me bëhet edhe për qytete të tjera. Për shembull për Prizrenin, për Gjakovën, për Ferizojën, për qytetet e tjera. Për Prizrenin ndihmojon, për Ferizojën ndihmon dikush tjetër që është. I ke po ka njerëz në fakt edhe që kanë dhënë kontribut këtë qytet. Plot sanë që kishin shumë me un kuadron libër, kështu që po shumë punë. Edhe po më duhet ta më kërkoj ndihmë për njerëzve që se nuk më krejt vetë se është shumë informata, shumë përgjithësi. Është shumë si projekt i madh, kështu që ka dalë kadale. Edhe botimi serioz, faqet me kolor, pastaj edhe. Po, edhe këto. Faqet, gjithçka e kushtueshme për ata që kuptojnë se si se sa merr botimi i një libri, vërtet si botim shumë serioz. Sot e kam dashur me pak më cilësi, më sa për Prishtinën duhet pak më ekstra. Prishtina meriton diçka të mirë. Po në fakt tregon për ilustrimet, se edhe ilustrimet e duan normalisht është artist lëku aty, po ky artist lëku don edhe guxim apo jo. Po, e vërtet, domethënë kur e bën kështu
domethënë një objekt që ndaj një shumë pedantëri dhe shumë shumë kreativitet apo jo. Ilustrimet krijuar komunisë e komunizmit më shumë më detaja. Por shumë gjithë nuk e ka pa kështu kur njerëzit, me që u ndora te Gili. Edhe kur e kom pa sa shumë shkronja, sa shumë ilustrime kom pas me vëmë, ka dashur me gjetë një mënyrë me bëu sa më mirë, sa më shpejt. Edhe mënyra për mi bu kështu ka qenë me zgjedh ngjyra shumë të limituara. Edhe për mi për zgjedh ngjyra. Ti ke tre ngjyra kryesisht. Ngjyrat e flamurit. Ngjyrat e verdha, e bardhë e kaldërta, po gjithçka. Edhe që më bu sa më autentike, sa më Kosovë. Edhe më ka shpejtu, edhe më ka lecu punën gjithashtu shumë. Kështu që edhe kom vazhdu dhe ju ka do kënjërësve shumë interesant, se më njërë e vreshën, o ngjyrat e flamurit, sa mirë. Po, bashkë, po shumë bukur, edhe heroinat hynesha. Bukur shumë. Perfekt. Shumë personalitet, shumë ngjarje. Libri ka dalë diku në dhjetor, ka fundi dhjetorit. Po. Tash është e ka këtë fazën e shpërndarjes apo jo? Ja, njerëzit tash e do me promovu apo vë shumë në mediatik. Në vërtet kur ka dalë që atëherë janë kur masat shumë më trapta të pandemisë, edhe po më duket që ka hu pak lezeti. Kështu që tash ka ne hera të parë që kom çit libër. Sa më teste. Sa po, jo në fakt. Artistat shpër. Kështu. Ju nisi aty një herë ato ilustrime se i pam ilustrimet që janë shumë bukura, për shkakun ndërkohë që po flisnim për diçka tjetër, për këtë libër, në fakt e pam edhe Bareshën e Loriana Majlinda, Distria, gjitha i pas këtë ilustruara. Po ai ke idenë, si më thon, me i prezantu në këtë formë ose çfarë do formë tjetër, mënyrë edhe si më thon të një, këto një ndërkombëtarisht, ata që merren me judo, me sport që për cilën i njohin, judistët e njohin suksesin. Po edhe këto legjenda tona, mitet tona me i bëu kështu të tilla, si më thon. Po, në vërtet kjo me Bareshën, në vërtet kur e kam bëu ka qenë e para dhe u kam vetëm kështu ushtrim që më kanë të bëjnë si ilustratore, mirë, po çaq është prit mirë për njerëzve. Kështu thash, hajt po vazhdoj çështë më. Edhe po vazhdoj tash të shohim, kam plan disa me i kthy në animacione si filma të shkurt tani mun, të paktojmë këto me Bareshën ose me Nurën e Kelmandit. Mirë po dhatu po duhet me bo gëgja këllumë të edhe me i bo. Bareshën e nga kënga, nga Baresha, e në gjmi pagarushës, të regjë më liqit, ha? Po, edhe vishë këm dash me ushtru me këqyra, apo me ilustru teshat këmëtore, apo me ilustru shqenin. E për këto për folklor jemi duke punu, kështu që ka dalë ka dalë se janë shumë projekte që lypin shumë kohë, shumë hëllëmtim edhe shumë punë. Sigurisht shumë. A patë vështirë me ilustru Majlindën? Jo. Sa të merë kohë një ilustrim i tillë ta zënë? Për shkak të se cila më kanë marrë kohë kanë ditë. Kanë ditë. Është më vështirë kur e bën dikën që e ke pa në për foto se do këtë ton kohë që thotë se ja ke çellu fytyrën. A do të pos karakteristika diçka për shkak të personit që ilustron? Ta zëm. Nuk e di. Jo, ato zakonisht unë i vnej më pas si ilustratore. Këqyri i thamoj pas ka sytë interesanti, pas ka vetlat me kulma, okay. Diçka, edhe ato ma ne i vnej më pa në ilustrime. Qa kështë vun pa të Alkjeda, për shumë? Vetlat me kulma. Okay. Vetle në gjatë të gajtanë. Vetle në gjatë të gajtanë. Te ilustrime ato theksonën edhe ma shumë? Theksonën ma shumë, se bën ma kur të shetu, a që vetlat ja pas ka qëllu, për shumë me njëherë. Jo, po definitivisht të se cili ilustrim ti e din që është ai person. E gjen, po, absolutisht po. Po, se këto janë merren si ilustrime si animacion, domethënë nuk janë që më u dok sa më realistike, nuk është të thonë më u dok original siç ai person ku të shaj, mirë, po më pas do. Po, më pas disa karakteristika më kanë dhënë. Që po e shohim, mund të ishte të shohim të pilotë. Për shumë të persona që janë gjallë dhe që i shohim edhe që kemi pami e fotografi, është shumë alet. Tembretreshat e utë, për shumë, edhe përgjithsia, po edhe Po, ma te por edhe imagjinata e artistit vjen. Ato ka luajt shumë për shembull te mbretreshat e utjen bazuar në skulpturat që i ka, që është ajo busti që e ka. Edhe ka qenë pak a shumë, domethënë çata kom përdorur si referencë, domane çush e kom paramenduon. Është edhe liria e artistit ta ndonjë konkret, po. Po. Si një Rapunzel e kohëve moderne, që aha, Rapunzel, mbretresh, shumë e bukur, me shumë pushtet. Edhe me shumë vetbesim, ma, me shumë pushtet e vetbesim aty, mbretresh, po, ma. Super, ku do me shku në Shqipëri, me ju të regu atyre që, ej, hajde një Prishtinë se keni që me pa. Se Tirana nuk e ka një alfabet ose abetare të tjilë. Të më kjene ata me ju bu. Ej, sa bukur të tjeshtë. Ju ka dhe dhe atë në qysh me bu dhe bu, me edhe një me Tirani me Prishtinë. Edhe, po, i kemi ty kryu që dhe shqiptara në abetare të ilustrume. Edhe, mos e në shkupin anash, se edhe në shkupa shumë gjërat bukra. A i kemë ndu pak këtë gjithë përfshirje të teritorit? Shkupin, se pas në menu heq, më zakon është të kom menu vetëm Kosovën, pak edhe Tiranën. Po, të shumë. Pas ke punë sot. Sepse duam të nxjerrim një abetare të përbashkët, siç e kemi abetaren këtu. Atyre do të më bëj abetare ilustruar e shqiptare, edhe më pas vetëm për shqiptar çka ka të bëjë me shqiptar. Kemi plot gjëra.
Djenë, të falimderit shumë që erdhe sot në mëngjes dhe na inspirove shumë me këtë punën që e ke bërë. Më shumë e mirë sigurisht edhe po shpresoj që si e tillë ka me u pranuar prej atyre që duajnë me pas dhe duajnë pra duan në ose si dhuratë ose në shtëpinë e tyre, për fëmijët e tyre një abetare si kjo. Po ju është për fëmijët se mësoj më ne shumë për kësaj. Definitivisht. Unë ti duhet ta kemi gjithsesi. Po e marrim gjithsesi. Faleminderit djenë. Faleminderit shumë. Suksesin punë. Është ora 8, koha për ndjekur tani edicionin e lajmeve. Shkojmë në RTK3 të kolegët informacione dhe pastaj kthehemi këtu në programin e mëngjesit.